studio dhe do të flasim për një libër i cili është promovuar pikërisht ditën e djeshme, një libër shumë interesant, i cili vjen nga Fjala Publishing, nga shtëpia botuese Dudaj, që kam përshtypjen që ka një lidhje të dyja këto shtëpi botuese, është Rregulli i ekuilibrit. Rregulli i ekuilibrit i shkruar nga Gianrico Carofiglio. Është një autor italian i cili në fakt ka mbritur vetë në Shqipëri për ta promovuar këtë libër, por ne sot edhe për ta kuptuar më mirë edhe për ta perceptuar më mirë gjatë transmetimit ton, gjatë minutazhit ton, ne kemi ftuar në fakt përkthyesen e këtij libri, me cilën sigurisht do të flasim në shqip, sepse me autorin do të ishim të detyruar të flisim në gjuhën italiane. Me përkthyesen e këtij libri, e cila është Ingrid Rudi, do të vit na flas për përkthimin dhe për këtë roman i cili është vlerësuar shumë nga kritika. Është ky një nga autorët italian bashkëkohor të momentit më të suksesshëm, kështu që vërtet që i ka ardhur letërsisë në gjuhën shqipe tashmë, përkthimeve të gjuhës shqipe, pikërisht një libër shumë i mirë, edhe që ja vlen të lexohet. Do të vinë në studion tonë përkthyesja Ingrid Rudi. E presim. Mirë se erdhe. Ingrid është ndërkohë edhe një mike ime shumë e dashur, që nuk jeton në Shqipëri, jeton në Itali në fakt, në Sardenjë, por edhe Ingrid ka ardhur pikërisht për promovuar këtë libër, këtë përkthim tëndin të radhës. Është i sati libër u bë Ingrid që përkthenti? Është libri i tretë faktikisht që kam përkthyer, po ky më duket sikur është universal dhe ka për të qenë ai ndoshta më i suksesshëm në Shqipëri. Më i suksesshëm. Për momentin. Është interesant. Është vlerësuar shumë pastaj edhe si libër, ëh? Po, është libër shumë i vlerësuar, shumë i njohur në Itali dhe në shumë vende të tjera të botës. Kjo është gjua e 29 e përkthyer, në cilën përkthehet. Çuditërisht edhe për autorin, priste që të përkthej në shqip një çik më përpara, sepse autori është nga Bari dhe afërsia me Shqipërinë mendohej që mund të kishte një kontakt më të hershëm, por edhe pse pak vonë, më mirë vonë se sa kur, kështu që bukur. E kemi më në fund në librari edhe me shumë mundësi nëpër biblioteka. Ne do sillim insertin që kemi përgatitur lidhje me këtë libër dhe do të zhvendosemi më pas për intervistën tonë dhe për të mësuar më tepër rreth subjektit të tij. Shohim materialin. Shkojmë deri. Një libër mbi të vërtetën dhe drejtësinë, një histori përfshirëse që përvijohet nëpër labirintet e sistemit gjyqësor dhe rrëfem për një gjyqtar të nderuar, i cili akuzohet për korrupsion. Romani Rregulli i ekuilibrit nga autori italian Gianrico Carofiglio fokusohet tek personazhi Guido Guerrerit, një avokat i njohur që është në qendër edhe të veprave të mëparshme të vet autorit. Ngjarjet në roman marrin jetë kur shfaqet një gjyqtar në kulmin e një karriere brillante, shok universiteti i Guidos, i cili kishte qenë gjithnjë i pari në studime dhe në konkurse, i kërkon të marrë në mbrojtje ndaj akuzës për korrupsion si një ndër ngjarjet më të rënda në jetën e një gjyqtari. Pothuajse pa dëshirë, Guerreri përfshihet në këtë çështje dhe dal ngadalë humbet kthjellësinë, nga tensioni midis rregullave formale dhe ndërgjegjes individuale. Në një rrjedh ngjarjesh sa dramatike aq edhe komike, të vetmit që do ta ndihmojnë janë miku i tij polic dhe një detektive private, një grua e bukur dhe e dyshim që është e vështirë për të deshifruar. Rregulli i ekuilibrit, romani i fundit të një ndër autorëve më të suksesshëm italian, Gianrico Carofiglio, librat e të cilit janë përkthyer thuajse në të gjitha gjuhët e botës, vjen në shqip nga Botime Dudaj nën përkthimin e Ingrid Rudit. Ingrid Rudit që ndërkohë ka studiuar për ekonomi dhe financë, por që ka pasion letërsinë, gjuhën shqipe, edhe përkthen aq bukur nga ky është italian, por ti ke përkthyer edhe nga anglisht, janë ke pasur përkthime edhe të tilla, kështu që kënaqësi edhe për mua që të kam edhe në këtë profil e dashur Git. Mirë, urim edhe një herë për librin edhe çfarë mund të themi më tepër rreth tij? Është promovuar dje në fakt? Po, dje është bërë prezantimi i librit në Bibliotekën e Institutit Italian të Kulturës. Është një libër, si thash, i rëndësishëm, i njohur goxha në Itali. Autori është një shkrimtar shumë i njohur në Itali. Për momentin është i dyti në klasifikimet e librave në gjithë Italinë. Një kuriozitet, libri i tij i parë që është gati 15 vjet më përpara, domethënë i shkruar, është libri me më shumë ribotime në Itali për një autor akoma në jetë,
që është një diçka specifike. Goxha e njohur dhe ka pasur shumë sukses. E veçantë për të që është marrë me profesionin e prokurorit gjatë gjithë jetës së tij dhe ka vendosur mbas këtyre sukseseve të letërsisë që t'i dedikohet totalisht shkrimit. Personazhet e tij marrin, inspirohen nga gjyqjet ose ana legale sepse ai i përket atij ambienti, por nuk shkruan vetëm për personazh siç është avokati në këtë rast, personazhi kryesor, me të cilin ka shkruar edhe libra të tjerë, domethënë është jo një seri, nuk shkruan vetëm për avokatin, por ka edhe libra të tjerë. Shkruan edhe se mbi komunikimin ose shkrimet, kështu që është një shkrimtar shumë interesant. E qartë. Rregulli i ekuilibrit, ekuilibri, peshorja, kur bëhet fjala për drejtësinë, është simbolika e vet në fakt. Edhe për këtë arsye bëhet lidhja me njerëz që ka përdorur pikërisht këtë titull autori. Flet për ngjarjet që ndodhin brenda botës së drejtësisë, së fushës së drejtësisë apo jo, për një gjyqtar të korruptuar që në një farë mënyrë duket sikur ngjan shumë edhe me ngjarjet tona të aktualitetit të fundit, po edhe ngjan faktikisht, do të thoja, jo vetëm me ngjarjet shqiptare të aktualitetit të fundit, por me ngjarjet në përgjithësi në vende të ndryshme të botës aktuale, sepse fenomenet të tilla korrupsioni, sidomos ato që kanë lidhje me drejtësinë, janë ato që reflektorët ndikojnë e shikojnë akoma më tepër dhe kanë më tepër, prekin më tepër njerëzit. Por në këtë rast, ekuilibri patjetër që lidhet me drejtësinë, sepse ato neve shikojmë si më të rëndësishmen sepse e lidhim me rregullat, me çfarë duhet bëjmë, por është edhe një ekuilibër me drejtësinë brenda nesh, domethënë jo në funksionin ligjor, por edhe atë të personazhit. Kushtetuta e shpirtit, me kushtetutën e shpirtit. Që është e para që vendos në çdo lloj profesioni të mirën me të keqen edhe bilancin që gjithsecili prej nesh bën me veten për të gjetur një ekuilibër, për të fjetur mirë natën ose jo, ose në raport me të tjerët, me punën që bën. Qartë. Le ta rrëfojmë pak fabulën në mënyrë të përmbledhur, po që ta... Po, ja, si shtash, ky avokati Guido Guerrieri, që është edhe personazhi kryesor i librit, është një personazh që vjen edhe nga libra të tjerë të shkrimtarit Gianrico Carofiglio. Në këtë rast, është fillimisht në një krizë pak personale, sepse ka pasur, le themi, një problem shëndetësor që e bëri të mendonte dhe të ndryshonte perspektivën në atë çka i rrethonte, dhe thellohet, domethënë gjendet një moment pak të vështirë, ose rishikimi të asaj që ishte jeta e tij për momentin. Një shok i tij fakultetit, domethënë një njerëz që njihte prej shumë vitesh, me një karrierë të shkëlqyer, një gjyqtar shumë i njohur në rrethin ku ai punonte, e kontakton dhe i kërkon që ai ta përfaqësonte si avokat mbrojtës, sepse mendonte që mund të kishte një hetim për korrupsion ndaj tij. Pra do të thënë se keq kuptohesh në fillim kur thua gjyqtari i korruptuar e kështu, pra gjyqtari është nuk është se po gjykon në këtë rast në një çështje, gjyqtari që ka personi i cili kërkon të mbrohet nga avokati. Po, domethënë kjo është në këtë proces shikohet dhe del në pas se si funksionon në një farë mënyre pjesa ligjore italiane, dhe kjo është interesante, sepse jam e sigurt që edhe shqiptarët do duan që të shikojnë sa përkatësi ka me Shqipërinë, si ndryshon nga ne, domethënë në ato proceset ose ndryshimet që mund të ketë, hetimet ose si funksionon dhe relata ndërmjet avokatëve, prokurorëve e gjyqtarëve. Dhe pastaj avokati sigurisht ndërmerr, domethënë mbrojtjen e këtij gjyqtari dhe përgjatë rrugës fillon të bëj pyetje vetes ose edhe jo, dhe kjo pastaj i lën dyshime se se cili është, domethënë, roli i tij në këtë mbrojtje gjyqësore që i hap, domethënë, pikpyetje që tani unë nuk dua që të ketë pak kuriozitet dhe për librin, kështu që... Në fakt, gjallë kuriozitet vetë historia, duke pasur parasysh që është vetë gjyqtari i hetuari, kërkon ndihmën e mikut të vet që është avokat, edhe është për tu parë se si rrjedhin ngjarjet në fakt në këtë libër. Edhe kopertina në fakt është intriguese gjithashtu, plus edhe kritikat e bëjnë akoma më atraktiv, besoj unë këtë libër, dhe do ta marrin shumë lexuesit për ta. Një gjë interesante që do shtoja është elementi femror.
fajtor në këtë libër, sepse ky avokati në përgjithësi është avokat i çështjeve penale, do me thënë zakonisht presupozohet që njerëzit mund t'jenë fajtor, ai merr në mbrojtje, por një rregull i tij, le të themi etik ose që vetë ai ka vendosur, sepse sigurisht avokati vendos po ose jo të marrë në mbrojtje një person, ai merr në mbrojtje vetëm personat që mendon që nuk janë fajtor. Do me thënë, i mbron atë çështjen penale dhe pse ato akuzohen për një faj, por ai në atë ndjesinë e tij merr, do me mendon, është ajo ana e mirë penale, le të themi, jo akuzuese ose nuk. Dhe ka shumë bashkëpunëtore, qoftë duke filluar nga ortakja e punës së tij, njerëzit me cilën ai bashkëpunon, që janë disa gra. Një personazh shumë i rëndësishëm që është edhe një detektive private që ndihmon, le të themi, në këtë proces mbrojtje. Kështu që është intrigues, është një libër thriller, futet në këtë lloj kategorie pak a shumë? Edhe mund të futet, po unë do e shikoja më tepër edhe shumë personal. Do me thënë gjithë secili i bën pyetje vetes dhe kjo mua më ka pëlqyer shumë në këtë libër. Nuk është vetëm thjesht thriller, po është edhe shumë analizë, edhe psikologjike, ka shumë elemente, edhe pak humor, që nuk edhe kjo nuk është keq, do me thënë. Interesant, pra, është një libër të cilin unë do doja edhe një herë ta sillim në kopertinën për teleshikuesit tanë, me që jemi edhe në fund të kësaj bisede, rregulli i ekuilibrit, i sjell nga shtëpia botuese Fjala Publishing, që nuk është votime e Dudet, është e Dudet, pra, është një film dege tyre, le themi, kështu që jemi sërish në të tjetë. Ujra, unë gjithë falenderoj shumë, të shumë suksese në gjitha punët e tua të ardhshme, je duke përkthyer diçka tjetër momentalisht? Për momentin një diçka të vogël, po do shikojmë se si do evoluojmë. Okej, ti e gjithmonë e mi pritur këtu, edhe këtë e di. Falenderoj shumë edhe njerë, falenderit të dashuri që na ndoqët, edhe për sot do të jemi nesër, kalofshi bukur.